Saksimi i adresave pondeshet me vështirësi veçanërisht në certifikatet e banesave dhe të pronësisë. Sipas specialistit Roland Çomo, është propozuar që përveç dokumentacioneve të kadastros të jenë funksional edhe vërtetimet e topografëve. Problematikat që janë has kryesisht në zonat rurale është mungesa e dokumentacionit, sepse një nga procedurat që për të marrë adresën është vërtetimi hipotekor. Po ju tashmë e dini sepse është nuk është e lehtë të marrësh një vërtetim hipotekor dhe janë hasur disa vështirësi. Por ne kemi sugjeruar që përveç dokumentit hipotekor që është dokumenti bazë pra që për të marrë një adresë, ne kemi sugjeruar që të përfshihet edhe dokumentat e agjencisë kadastrës nga zyra e aluizmit konkretisht, ose të ketë një dokument të vullosur nga një topograf i licencuar, ku në këtë dokument të përfshihet planimetria e banesës dhe numri i pronësisë në cilën është ndërtuar ky truall, gjithmonë për të mos rrollatur qytetarët. Çomo thotë se një tjetër ngjyrë që janë pretendimet e banorëve në zonat rurale për mos patje të adresave të rrugëve apo ndryshime në harta, për këtë është dërguar shkresë pranë Ministrisë së Brendshme dhe pritet një përgjigje zyrtare. Ka disa pretendime nga kryesisht nga njësit administrative, sidomos në këto zonat e larta, pra Shal, Shosha dhe Pult, ku mendohet se ka disa gabime në ndarjen administrative në hartën e adresarit të fshatrave pranë njësive administrative. Pra ne i kemi bërë kërkesë Ministrisë së Brendshme, zyrës përkatëse dhe drejtorisë përgjithshme të zyrës gjendjes civile, dhe besoj se shumë shpejt do të na kthejnë dhe do të bëjnë korrigjimin e hartave të adresarit. Procesi i saktësimit të adresave nisi 3 vite më parë dhe është drejt përfundimit. Për qytetarët është tetë i rëndësishëm, pasi mos saktësimi i adresave penalizon ata në çdo shërbim institucional që u nëvejitet.